çfarë është bërë nga ministria juaj për të luftuar ose për të hulumtuar krimet që janë kryer gjatë luftës së vitit 1989 nga ana e qeverisë? Fillimisht dini që Kuvendi i Republikës së Kosovës ka miratuar tashmë ligjin për institutin e krimeve të kryera gjatë luftës në Kosovë në korrekte muaj të vitit që shkoi. Dhe përmes ky ligj është ndër ligjet më të rëndësishme sepse për herë të parë do ta kemi një mekanizëm institucional i cili do të jetë i specializuar për dokumentimin dhe hulumtimin e krimeve të kryera gjatë luftës në Kosovë, apo më mirë me thonë për periudhen janar 1998, 20 qershor 1999 dhe jo vetëm, po përfshin edhe një periudhë të pas luftës deri në 10 të vitit 2000. Miratimi këtij ligji realisht ka hap rrugë dhe themelimit të institutit. Ju e dini që Kryeministri i Republikës së Kosovës tashmë ka emëruar drejtorin e institutit dhe tashmë ka filluar funksionalizimi i institutit dhe kompletimi edhe i akteve nën ligjore që rrjedhin pikërisht nga ky ligj. Kompletimi këtyre akteve natyrisht që nënkupton që do ta kemi institutin e funksionalizuar dhe mirë organizuar i cili do të jetë kompetent për hulumtimin dhe dokumentimin e krimeve të kryera gjatë luftës në Kosovë. Ky institut, a do të ketë të përfshirë këtë dosin e kësaj periudhe dhe çfarë është bërë deri tani? A do dërzohet një padi ndaj Serbisë në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë? Ky është vetëm njëri ndër veprimet tona që kemi bërë në këtë drejtim dhe instituti do të jetë kompetent për hulumtimin dhe mbledhjen ose dokumentimin e krimeve të kryera, domethënë gjatë luftës, periudhën që përmenda. Dhe realisht këto të dhana do ta kenë rëndësinë e tyre në dy kuptime. Në kuptimin e parë sepse do të arkivohen për herë të parë, do të kemi do të thotë edhe në mënyrë empirike të arkivuara këto, e gjithashtu që do të jenë funksionale edhe për sistemin e drejtësisë. Dhe e dyta që është shumë e rëndësishme është kjo që besojmë që dhe kjo është qëllimi dhe pse është themeluar se do të hyjë në punë edhe prokurorisë për hetimin e këtyne krimeve për çka është bërë pak deri me tani. Dhe më lejoni këtu të shpjegoj edhe një veprim tjetër të rëndësishëm, është edhe ndryshimi i kodit të procedurës penale, për mënyrë dispozitave penale dhe procedurale, të cilat do të thotë më parë ndalonin gjykimin e mungesë. Dhe ne ndryshuam këto, të cilat kanë hyrë në fuqi vitin e shkuar dhe tashmë mundësohet gjykimi mungesë për kriminalet e luftës. Dhe ne tashmë kemi informacionet e para se është bërë goxha në këtë drejtim, prokuroria përveç se është themeluar kështu me thonë edhe departamenti për këto krimet të luftës, gjithashtu është funksionalizuar në kuptimin që ka iniciuar akt akuza për kriminalet e luftës që kishin kryer do të thotë krimet gjatë periudhës së luftës në Kosovë. Kjo është mjaft e rëndësishme, konsiderojmë për shumë arsye dhe ndër arsyet më kryesore është që të kemi drejtësi për viktimat dhe gjithashtu që përgjegjësit të sjellin para drejtësisë dhe të ndëshkohen dhe njëkohësisht edhe të paraqitet edhe agresioni dhe i shtetit gjenocidial serb. Po për të paditur Serbia duhet të jesh shtetantar i Kombeve të Bashkuara. Çfarë ka bërë shteti i Kosovës dhe ka një bashkëpunim me shtetet e tjera duke përfshirë këtu Shqipërinë apo në ndonjë vend tjetër për ta bërë një gjë të tillë? Ka bashkëpunime me shtetet që ne konsiderojmë që janë edhe bashkëpunëtore, edhe mike, po edhe lehtësuese dhe ndihmuese në këtë drejtim. Dhe për shkaqe që konsiderojmë që janë goxha më sensitive, nuk mund të japim shumë detaje si deri ku kemi rrimë me këtë proces, por që është duke punuar në këtë proces dhe ju e dini që me që është të prioriteti qeverisë Republikës Kosovës, ashtu do të trajtohet dhe në fund natyrisht që do të kemi rezultatet e cilat konsiderojmë që janë mjaft të rëndësishme qoftë për Republikën e Kosovës, po gjithashtu edhe për të sjellur drejtësinë e munguar për viktimat.